Lepuri është një kafshë shumë e brisht dhe që ka shumë frikë. Femrat janë në përgjithësi më të qeta. Në natyrë lepujt janë kafshë që jetojnë në koloni të mëdha të përbëra nga 10 individ, gjë që bën të mundur që ata të mos vuajnë nga ndjenja e vetmisë. Lepuri është vetëm pranëngrënës, gjë që nuk do të thotë se ai ha vetëm barr, por që ushqimi i tij përbëhet kryesisht nga fibrat që ndodhen në bimë të ndryshme, në barrin e thatë, në karrota e fara. Lepuri duhet i përtyp shumë gjatë këto ushqime, sepse për të qenë të shëndetshme, dhëmbët e kafshës ka nevojë të brejnë gjithë ditën ushqime bruto.